Atëherë kjo është bloku i tretë këtu në Kosova Today. Faleminderit që vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me ne. I kthehemi tragjedisë së Shkodrës, Kunata Almës. Do të jetë Chelsea i hetimeve, ku mjekësia ligjore në anën tjetër po kërkon edhe analiza toksikologjike për katër viktimat. Akti i dytë pritet nga policia shkencore mbi telefonin e Erdgys Arrazit, i cili ka fshirë çdo komunikim me bashkëshortën e tij dhe prandaj hetuesit kërkojnë rikthimin e bisedave për të provuar që përveç kërcënimit psikologjik edhe kanosjen verbale. Por mbi të rejat dhe drithijet mbi këtë rast, në këto momente do të lidhin drit për së drejti nga Tirana, kolegën ton gazetare, Aida Topallin. Përshëndetje nderuar, mirë se vjen Kosova Today. Përshëndetje, mirë se ju rigjej. Do doja në fakt ju shqitja pak, sepse nuk po ju shohë, kështu se keni dhe studio shumë bukur. O, falim dhe shumë nuk di, për qështë e teknike nuk di pëse nuk lejohet që në basit të keni edhe ju daljen tonë, por si do qoftë, ju dhe gjithë shikuesit na gjeni në YouTube, pasi ta mbërojmë këtë diskutim dhe jemi live edhe në këto momente në YouTube. Aida, cilat janë më treja të rastit, me të vërtet në ka prekur gjithve. Sigurisht është një nga rastet që pa diskutim është janë shumë vështira, jo vetëm për të raportuar, por edhe për të folur mbi to, për shkak se edhe të dhënat janë ose janë shumë të pakta ose janë kontradiktore me njëra tjetrën, po të dëgjojmë në prezantimin që bëre se kyçi i hetimeve do të jetë kunata e Alma Arsit, që është në fakt edhe personi i fundit që ka takuar Almën së bashku me fëmijët. Në fakt në intervjisën që unë kam marrë nga motra e Alma Arsit, më ka rezultuar që ndryshe ti këtë thonë kësaj të fundit, pra motrës e Almës, kur ka biseduar në telefon se qëfar biseda është ka bërë me Almën në kafenën e fundit që kanë konsumuar bashkë, dhe ndryshe ka deklaruar në policinë dhe në prokurorinë e Shkodrës. Për të arsye, sigurisht referuar dhe deklaratave publike, por edhe hetimit të vazhdueshëm të prokurorisë, ajo është rritëritur për të marrë dhe për të përftuar ndoshta më shumë të dhonat të reja, pasi policia dhe prokuroria ka dyshime se deklarata e saj e parë nuk ka qenë, jo vetëm që nuk ka qenë mjaftueshme, por ka dyshime që të ketë qenë edhe me pavërtetësi brenda saj. Ok, Aida, leo të pyes, çfarë i kishte thënë kunata motrës dhe çfarë i kishte thënë policisë? Po, atëherë në telefonatën që ka patur me motrën e Almës, mbrëmjen që Alma është larguar nga banesa, por dhe të nesme, pra dhe në datën mbrëmjen e datës 2 maj dhe në datën 3 maj, duke i thonë që Alma i kishte shprehur shqetësimin për tradhtinë e mësuar të bashkëshortit të saj me 18 vjeçaren, dhe njëkohësisht i ka shprehur në telefon se përpara lokalit ku po konsumonin kafen, ka kaluar bashkëshorti i Almës, pra kunati Erdgys Arsi, me të dashurën dhe kjo ka qenë dhe një nga momentet kulminante që ndoshta e ka bërë të reagoj më keq edhe vetë Almën duke shkuar ndoshta edhe drejt vendimit drastik. Ndërkohë në policinë e Shkodrës, kjo e fundit ka deklaruar se nuk ka patur dieni për lidhjen jashtë mërtesore që kishte Erdgys Arsi, dhe se biseda në kafenën e konsumuar ka qenë një bisedë normale, si që kanë bërë gjdo ditë, pra e ka mohuar atë që të motrës i ka thonë në telefon. Unë gjithmonë të i referohem asaj se qëfar në ka treguar motra e Almës, nuk është se kam një gjithë të konfiguruar nga kunata e Almës, por me gjitha të e motra insistonte sa gjithmonë të nëse do të hapen telefonatat, sepse ka qenë një telefonat zanore, prokuroria do të kuptoj që ajo ka bërë një dëshmi të rreme për para organeve të zbatimit të ligjit. Po, në fakt u fol edhe për fshirjen e SMS-ve në telefonin e bashkëshortit të Almës, i cili prapo mbahet në paraburgim. Është konfirmuar që ai tashmë ka fshirë, kishte fshirë paraprakisht gjithë komunikimin me Almën? Në fakt, këto janë të dhënat më të fundit që në kanë ardhur edhe ne, sigurisht, që në telefon, në qyrje në telefonit të Erdgys Arsit, të jenë fshirë bisedat me bashkëshortën e tij dhe ndoshta edhe disa një pjesë fotografive që ai ka patur me të dashurën dhe me fëmijët e vet, të cilët fotografoheshin nga ky i fundit me të dashurën e re që kishte. Fotografi të cilat ka arritur t'i siguroi vet Alma dhe t'i dërgoi në telefon motrës së vet. Dhe fotografi të cilat unë edhe i kam parë në fakt, të gjitha me radhë të Erdgysit bashkë me të dashurën e re, por edhe të dashurës Erdgys Arsit me
fëmijët e çiftit. Po, Aida, çfarë ke parë saktësisht në ato fotografi? Pra duke që kishim punë me një lidhje tjetër dashurie, me një lidhje shumë të afërt dashurie të Ergys Arzit me 18 vjeçaren. Ndërkohë, duhet themi dhe duhet theksojmë se Ergys Arzi nuk ka dashur që të shkoj dhe të bëj një kallëzim dhe një denoncim për larginin nga banesa pikë së pari dhe për humbjen e kontakteve me të paktën unë i referohem gjithmonë dëshnisë që mua më ka dhënë motra e Ergys Arzit. Nuk ka dashur që të shkojnë policinë e Shkodrës dhe të denoncoj për zhdukjen dhe për larginin nga banesa më saktë dhe për humbjen e kontakteve me bashkëshorten e tij dhe me tre fëmijët. Ka qenë e motra ajo që sipas saj ka insistuar dhe i ka thonë që ne duhet të shkojmë dhe të bëjmë një denoncim. Zonja Topalli, a dihet në të një arsye tim, sepse zotri Ergys Arzi deshi ta bënte denoncimin? Po, në fakt arsyeja se gjithmonë edhe njëherë e ritheksoj, i referohem gjithmonë dëshmisë së motrës Alma Arzi. Arsyeja se përse nuk ka dashur ta bëj këtë denoncim, ka qenë fakti se unë nuk dua që do të bëhem i marrë, ka qenë shprehja e tij. Do të na koriz, do bëhemi marrë, do bëhemi gazi i botës, kështu që pse duhet ta bëjmë këtë denoncim? A mendoni se pikërisht ky detaj në të ardhmen mund të ndrojë të gjitha pistat e këtij hetimi? Duke marrë edhe fakti që Ergys Arzi ka fshirë të gjitha mesazhet dhe fotografitë në telefonin e tij pa diskutim që të çon në dyshime të arsyeshme. Dhe në fakt, Ergys Arzi ka patur edhe kohë të mjaftueshme për t'i bërë të gjitha këto, deri në momentin kur është arrestuar nga policia e Shkodrës për shkaktim të vetvrasjes. Realisht ka disa kundërthënje brenda krejt raportimit, që nga fillimi deri në fund. Nëse mundesh për krejt ata personat të cilët nuk i kanë të gjitha njohurit në lidhje me vdekjen e Almës dhe fëmijëve të saj, na bën një rezume të shkurtër, cilat janë ato faktet kontradiktore deri në këtë moment, për të cilat ka dy të vërteta? Po, në fakt, që nga pikë së pari njerën e të gjitha dinim që trupi që Alma Arzi me fëmijët ishin vetë mbytur apo mbytur kjo mbetet për të parë në përfundim të hetimeve tek ura e vjetër e bunës, por ndërkohë pamjet filmike në rezultuan më pas që ngjarja me sa duket është zhvilluar tek ura e re e bunës, pra tek ura e re që lidh Shkodrën me Shtirokën dhe më pas edhe me malin e zi. Ndërkohë sa i takon dëshmisë kunatës së Alma Arzit, e cila kjo e fundit, shprehet se Alma i ka thonë që do të vinte ta merrte i vllajin, ne asnjë nuk e dim nëse ka patur me të vërtetë një deklaratë të tillë nga ana e Almës apo jo. Gjithashtu kemi kunatën e Alma Arzit që motrës së Almës i ka thonë të tjera gjëra dhe në policinë e Shkodrës ka raportuar të tjera gjëra. Kemi vëllain e Alma Arzit i cili shpreh bindjen e plotë që nuk kishim tradhti mes çiftit, por ndërkohë fotografitë dhe faktet tregojnë të kundërtën që kishim të bënim me tradhti dhe me një sjellje që i ka ndikuar psikologjikisht Alma Arzit. Ndërkohë kemi së fundmi edhe fshirjen e mesazheve nga ana e Ergys Arzit që ngren pikpyetje mbi gjithë këtë histori dhe ndoshta do ta çojnë edhe prokurorinë në një pistë tjetër hetimore. Po. Aida, kohëve të fundit po flitet për një arratisje të 18 vjeçarës. Ke informacionin e lidhur me këtë? Vazhdon ajo të jetojë diku në Shqipëri apo ka lënë vendin? Në fakt, një pikë kyçe tjetër që gjithashtu përveç kunatës është edhe 18 vjeçaria e dashura e Ergys Arzit, sigurisht ka patur dhe unë të dhëna që mund të jetë larguar nga Shqipëria, por në dijenin time, kjo e fundit është të rritur sërish sot në prokurorinë e Shkodrës për të dhënë rizëm dëshminë e saj, të cilën nuk e ka dhënë dot në momentet e para, pasi është justifikuar duke thënë që nuk janë në kushte të mira psikologjike. Pra ka qenë në kushte të rënduara psikologjike. Por unë ngre pikpyetjet e mia sepse ka ndodhur jo rallëherë dhe ndodhi dhe me kunatën e Alma Arzit që kjo e fundit momentin që shkoi në polici ndryshoi të gjitha të thënat, duke njohur edhe të shkuarën e familjes Arzi
pa diskutim që mund të ketë patur edhe ndikime nga ana e tyre që dëshnit e dhëna në polici dhe prokurori të jenë të ndikuara. Ashtu si kurse... Dhe vjeqarja dashnori Argyza Arazi sot. Të duhet presim, dhe i në të momente nuk kam asë si të dhënë që të ketë shkuar ende, dhe dhe i në fund ditës sot me të presim nëse do të shkoj, apo jo dhe se qëfar do të deklaroj, apo jo dhe do të përpishen të shumë me shumë kujdes nëse 18 vjeqarja ka qënë ndikuar, është presionuar për të deklaruar të dhëna që shkoj në favor të Ergysarzit, apo jo. Aida Topalli, faleminderit shumë për këtë super lidhje që kishim bashkë, super detajuar për Kosova Today, me të vërtetë që mojmë lartë kohën të ndë. Faleminderit shumë, ju përshëndes, punë të mbarë. Faleminderit shumë gjithashtu. Ishte kjo të rasaj për e këtë këti bloku dhe para se të shkëputemi me pak marketing, ju të regoj se pas marketingu do të bisedojmë në lidhje me vizitën e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Greqi. Se cilat ishin hapat dhe qëfar u falë në atë vizit e kuptojmë pas marketingut.